Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se erdhët në Klik, emisionin debatues në Radio Televizionin 21. Sonte do të debatojmë për lidhjen ndërmjet letërsisë dhe politikës. Do të trajtojmë disa prej çështjeve që ndërlidhen kohëve të fundit me veprimtarinë botuese në Kosovë dhe në hapësirën shqiptare në përgjithësi për fenomenin e botimit të librave nga ana e politikanëve, për fenomenin e gjithnjë në rritje të interesimit të veprimtarisë publicistike të njerëzve që janë ekspozuar politikës dhe çka do thotë kjo nëse në fakt kemi gjithnjë më shumë politikanë të cilët kanë qeft bën shkrimtar edhe shkrimtar të cilët kanë qeft merren me politik, nëse mund të banalizohet deri në këtë stad, debati dhe veprimtaria atyre është po ashtu një prej aspekteve që do ta trajtojmë në emision dhe këtë temë do ta trajtojmë me mysafirët në studio, fillimisht në cilësinë autorit të një libri të tillë, do ta prezantoj Bajrosh Morinën, kolegun tim. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Në studio në të majtën time kam po ashtu dhe shkrimtarin Ballcor Hoxha. Ballcor, mirë se erdhe, përshëndetje. Mirë se gjej, faleminderit. Dhe në të djathën time në cilësinë të përhershmit në studio kam Halil Matoshin. Halil, përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje ju. Disa prej çështjeve që i përmenda dhe disa prej shembujve të cilët e ilustrojnë këtë fenomen për cilën folën e hyrja përmendën edhe në storie. Politika dhe letërsia kanë një marrëdhënie të kahmotshme dhe bukur të komplikuar. Veprat e caktuara letrare kanë qenë burimi i ideve madhore politike, e po ashtu shumë politikanë me ndikim në botë, në jetën publike kanë hyrë nëpërmjet letërsisë. Kohëve të fundit të ndërkaq në botë dhe tek ne aktual është një trend i politikanëve që shkruajnë libra. Duke filluar nga biografitë, përshkrimet në vetën e parë të ngjarjeve të mëdha, kronikat e figurave publike të jetës së tyre, e deri tek letërsia ose librat me referenca të vërteta shkencore që për autor kanë politikanë të niveleve të ndryshme, kohëve të fundit mund të thuhet që janë pjesë e rëndësishme e veprimtarisë botuese gjithandej. Në Kosovë kryesisht botohen libra publicistik dhe memoare të njerëzve që ndërlidhen me ngjarje politike dhe gjykuar në bazë të shifrave që paraqiten në publik, janë pikërisht librat e këtij zhanri ata që shiten më së shumti. Librat e Veton Surojt ose Ben Blushit janë ndër më të kërkuarit në përpanaire pothuajse vazhdimisht, por lirisht mund të thuhet se janë edhe dhjetra autorë të tjerë që shkruajnë publicistik, faktografi apo thjesht tregime të njëanshme për ngjarje që fillojnë që nga konferenca e Rambujese deri tek shpallja e pavarësisë. Tham që trendi nuk është vetëm në hapësirën shqipfolse, sepse njerëz të politikës që nga Nelson Mandela deri tek Barack Obama kanë botuar libra dhe ata janë përkthyer e shitur në gjithë botën. Në studio do të flasim për atë se çka shkruajnë njerëzit e politikës dhe çfarë thuhet në librat me tematik politikën tek ne, por edhe cili është roli i njerëzve të letërsisë në politikën kosovare në periudha të ndryshme historike. Bajrosh, po e nisim bisedën me pikrisht librin tënd, nëse mund shprehem kështu, edhe po tentojmë fillim të merremi me definicione. Është publicistik, letërsi, histori, material për studim, memoar, si i thua asaj? Po, besoj sigurisht të ke fjallën për një librëtimi të fundit Tribunali Hagës, Elia ime numër 26. Në fakt, edhe vetë konsideroj se edhe teoricianët e letërsisë kanë pak vështirë me nda çka janë memoaret, çka është ditari, çka është rrëfimi në veten e parë etj., por gjithçka mendoj se është edhe pamundshme të vihet një përkufizim eksakt se çka është, sepse thjesht në të gjitha këto zhanre të shkrimit, mbi gjitha është ajo personalia që mbizotron, pastaj është rrëfimi në veten e parë, dhe sigurisht emocione që autori të përpiqet ta reflektojë se të bartë të lexuesi. Janë një kategori shumë e veçantë, mendoj se shumë atraktive, sidomos kohëve të fundit, për shkakun se mundësia edhe e autorit për rrëfim është më e lehtë, thjesht flet ashtu si që ndjen, por edhe lexuesi duket se po e josh më shumë këtë lloj zhanrit, pikrisht për faktin se ai rrëfim nuk është pastaj vetëm rrëfim personal i një autorit, por merr përgjësime dhe merr një kërcëri shumë më të madhe të lexues për lexues. Mendoj se po bëhen bestseller, nëse mund të them, pikrisht këto zhanre,
dhe po, është mirë që në letësin Shqipe, kudo, mi gjitha në Tiran, mund të themi kështu me plot gojen, janë libra të cilet po shiten me të madhe dhe po mendoj se libri që shitet lexohet, libri që dhurohet, mbetet si kujtim në arkiv. Unë për vete të gjitha librat që i kam ble për me lexu dhe ka qenë këshria ime që të lexoj, dhe të gjitha librat që i kam marrë si dhurat, në fakt, i kam si kujtim, nuk them se si kam lexu, por nuk i kam lexu me afshin ose me dëshiren për cilet, ndaj cilet ato që i kam ble. Prandaj po them, ky lloj zhanri është shumë i preferueshëm, jo vetëm te na, po edhe në botë. Ne kemi ditare, përmendet se ditare Ana Franku dhe tjera, libra rrëfim që zakonisht personalitetet politike, por që kanë pak edhe sens të shkrimtarit, sepse ka shumë politikanë të cilët kanë qenë politikanë të mirë, por që nuk kanë arritë që gjithatë përvojën e tyre politike ta shkrinë në një libër. Unë po e marrë për shembull, ne gjithë e mbajmë mend, ka qenë Richard Holbrooke, një politikan i përmasave globale, por që po të kishte pas një aftësi pak edhe letrare, për shembull edhe libri i tij do të bëjë bestseller. Kemi Madeleine Albright, e cila po ashtu është, ka qenë dhe vazhdon të mbetet një personalitet i politikave globale, e cila e ka shfrytzuar bukur shumë për kushtimin dhe aftësinë e saj për me shkruar, dhe një libër i saj është bërë vërtet libër shumë i shitur. Mos përmend edhe politikan tjerë, edhe te ne, po e përmend për shumë Ben Blushin. Konsideroj se Ben Blushin më shumë se sa politikan e shkrimtar, sepse ai që e lexon Ben Blushin, të pjesa të mund se librave të tij, edhe libra beletistik ose që kanë bënë me politikë për Shqipërinë, për shembull, prej Ben Blushit, mendoj se e lexon Shqipërinë në shpirt, jo vetëm në pamje. Dhe është aftësia e tij që lexuesin ta mbaj afër vete dhe ta apasionoj pas gjithë mendimit të tij që shpreh në libër. Kur boton diçka të tillë, duke e ditë që as ti vetë nuk e përjeton si shkrimtar, nga kush e pret reagimin? Nga bota e politikës, nga lexuesi i letërsisë, le të themi, apo nga lexuesi zakonshëm? Kush është për ty, le të themi, grupi që e shënjestron ose që dëshiron ta përçosh mesazhin tënd me libër? Kisha dashur, për shembull, në librin tim të fundit, për cilën është më shumë publicistik, e kam thënë në parathënje që ky libër më nuk është imi. Edhe kisha dashur që këtë libër kërkush më mos me lexu. Por lexuesi më i dashur për mua është ai që s'më njeh. Okay. Ai që s'kanë dëgju fare, dhe ai kur e sheh librin, pastaj ai lexues mu më pëlqen. Nuk isha dashur me pas Halil Matoshin lexues timin, se më njeh që 30 vjet. Çka kam i thonë unë këtij Halilit për atë përvojë time 3 mujore për shkak të tribunalit Hagës. Por një lexues që nuk më ka njeh, nuk më ka pa, dhe rastësisht i bie librin në dorë, dhe ai krijon një mendim, pavarësisht çfarë mendimi, do të kisha dashur ta kem edhe një lexues i cili do të më thoshte absolutisht asgjë s'ka thonë këtë libër. Është kritik që unë dhe ta merë. Por kjo shtresë e lexu, në qofë se gjdo gazetar me një shkrim, gjdo shkrimtar me një vepër, arrin që ta përvecoj atë shtresë të lexuesve, për cilet ajt nuk njeh, po që përmes atë librit e njeh, mendoj se ky është suksesi i çdo autorit librit. Po vazhdojmë ballëson hyrje të flasim për definicione. Bajrushi tha që është vështirë përkufizohen në një zhanër, edhe libri ti i fundit, po edhe disa vepra tjera, ne disi gati me këta tajti si thojnë default, për të qenë e marri me atë punë që publicistik është ajo. Pa ka na i ndarje pak matë sofistikuar ose si e shëti krejtë këtë punë? Përsi që ka ndarje për që cilën vepër, mund të bëhat një nështë ajo precizi milimetriki apo diçka, po mund të bëhat, mund të jetë autobiografi, biografi apo memoare apo diçka tjetër, ma ndaj është fiksioni, ma ndaj është politika e tjera, përse cilën gjindët një kalëp, që shme thonë, dhe prapë. Menaj që të na nërtet politika e ka dominu edhe letërsin, edhe fiksionin, edhe gjitho gjo me veprat e sajt. Është një loj, që mas menimi tam, është një loj letërsia ose
librat që prodohen prej politikanëve, kryesisht janë një lloj shtrirje e pushtetit, tutje, edhe në shtresa tjera të popullsisë. Jo vetëm, do të them, përmes politikës direkte, po ditore e tjera, po përmes leximit. Ko, qysh e biseduam edhe ma herët, para se me fillu emisioni, disa prej libra, jo disa, po librat kryesor, librat ma të shitun, librat ma të popularizum edhe ma të rëndësishëm, në shoqëri tona, si Shqipëri, si në Kosovë, janë librat e vetë politikanëve. Pavarësisht nëse janë fiksion, apo nëse janë gjysëm fiksion, apo edhe vetë letërsi që i takon dokumentaritetit. Mos t'i përmeni me emra. Po, në një mënyrë, është një lloj, me thonë, ose struktur, apo strategji. Strategji, përmes partisë politike, ngritët personi, korit për një rating, në shoqëri. Rating, një post politik, është shumë i pam, i dukshëm në për televizione, në baza ditore, po atë publicitet e shfrytëzon edhe përmes letërsis. Ka me të veqë edhe me Bokong, ka politikan, me edhe me Bokong, gjonë me ndryshme edhe me përshi edhe atë pjesë. Edhe atë pjesë. Edhe filma edhe së pëdit, jetër këmë biznisi që ka me. Okej, e di që në një prej emisionëve të majeshme e ke thënë që problem ka ajo shoqëri ku shkrimtarët dëshirojnë të bëhen politikanë dhe politikanët shkrimtarë. Apo shek sot tendence e para, e dyta, foli Bajrushi më herët që kjo nuk është trend që ne e kemi shpik. Memoaret edhe kjo lloj publicistikës përbën bestseller në botë përgjithsisht. Si e komenton tek ne këtë fenomen? Po natyrisht të tha dhe ti, Leav, që kjo një trend botënore, njën politikanë shumë të njërën global, për masave globale, zoti Morina i përmeni disa, por dhe në të shkume, në më njën një shtatë politikanë të kulmurë, kështë politikave botënore që kanë qenë shkrymtarët mirë. Në më anë, kërë thëmë shkrymtarët mirë, ju kanë shkru beletristik, letërsi, një farë mënyre dokumentare, mbi gjitha, jo letërsi fiksionale, fiktive, do më hanë hasë letërsi, por se shkrimi mirë, pa më për asysh, a është kujtim, a unë autobiografi, a unë biografi, a unë memorar, a është me gjitha të është letërsi. Mështë harrujmë se Svetlana Aleksijevich ka fitu Nobel me letërsi dokumentare. Zëra nga Qernobili, do të thëtë, është dërmoni soj që ka praktikisht ndërtirë, është cilësu në dërmonet, ndërlibat ma të mirë, edhe praktikisht është përdy me Nobel, edhe pse është letërsi dokumentare. Dëmonë, fletë për faktisi në vitëve të dheta në reaktorin për thamurë Qernobil në Ukrajinë. Në ishë bashkimin sovjetik në atë ku. Edhe në këtë aspekt, dhe ishtë a me thonë se onë për shambull Winston Churchill, kërë ministri britanik, njët për njerin i shkrimit mirë. Dëmona edhe historinë e Britanisë, edhe historinë e luftës dytë botënore, edhe që është jetë ushtaroke, edhe strategjitë ushtaroke, ka ditë me shpre, po, për letristikë, ka ditë me shkru shkelqyshëm, në moshtë Abraham Lincoln, në pastaj është Ulysses Grant, Benjamin Disraël, është Václav Havel, është Theodore Roosevelt, pej politikanëve kulmëror që kanë shkru mirë, kanë shkru bukur letërsi. Ndërka që tek shqiptarët ka librat mirë me letristikës, por fatkeqësisht ka pak letërsi fiktive, letërsi të mirë që ngrejt dilemat përbotshme, që kërjon universet të reja, të mon botë në të pa njërë të nga përni, ku se saj për këtë memorarëve, biografive, autobiografive, besa, ka librat mirë, përmeni pak ma heret para se me fillu emision i Bajrushi përmeni libën e Muhammed Mustas për periudhën e viteve 70-80 do më honë, si një ish politikan një atërshëm i krajinës Kosovës, por unë kisha me përmeni një libër të shkelqyshëm të Bekim Fehmiut, i si di është i shkrum, po ashtu me një gjunë shumë të vjedhëshme, shumë bukur, do më honë që i afruat shumë letërsi, si është e shkelqyshme dhe e të mërshme. Kështu që ajo ka shku sërbisht, de facto, edhe është përkëthy Shqipë, nuk e di sa i shkon Blistavoj Strashno është në serbo-kroatisht.
na u kam sugoja me honë se bokëvatisht e tash janë dy gjumë të ndome këtu me galë. Gojat të ndara. Gojat të ndome. Si do qoftë, edhe në Shqipni, kove të fundit janë botu disa libra të mirë, është botu një libër i mirë për Fanolin, është botu Blendi Fevziu me gjithat, është pak manipulator, po nga zdojë me gjithat i shkatë. Ka shku libre për Enver Hoxhën, që i sjell do fakte Bergi Rënçedhë, sidomos për lexuesin e pa informuar kosovar. Sepse ata që kanë jetu realitetin Shqipni, praktikisht s'ki që ka ju fletë aty, nëse aje ka jetu vetë atë të shtim. Po se edhe libri për Ahmet Zogun, po ashtu është në Breslëns, po duhet vequn këtë rast edhe librin e Iliri Konumit për jetën e Fajkonicës në Washington, si diplomat shqiptar, që është i po ashtu i libesh me shumë faktografi, po edhe i shkrum bukur. Po ashtu Blushi Beni, është një shkrimtar i ri, po që shkrum mirë. A i është më ri, tash praktikisht i përket më është SMS-me, po me gjithat, u shfaq ko gjovën letra Shqip, edhe shkruan, edhe letërsi fiktive, domthonë, po edhe dokumentarën e shkruan mirë. Megjithatë, është për shkrimtore më të hapun, edhe në farë mënyre, romani i tij për shembull të jetosh në ishull e përball mbylljen që e sugjeron Kadari te gjeneral i ushtrisë së vdekur ndaj perëndimit me një hapje ndaj tjetrit, ndaj tjerëve në realitet. Edi Roma, po ashtu, shkruun memoare, shkruun esej një farë njëve, kjo është një farë ditori esejistik, edhe shumë të tjerë, por në Kosovë, me gjithat në Kosovë, jonë njerëzit ma marra këli me shkru, me përvu spoku, me shkru letërsi të amandë, letërsi fiktive, e ma pak kësi dokumentar, e kësi biografi, e kujtime, e tjera, tjera. Kujtimet ma të mirë, andën se disa pajtuën me mu, me gjithat janë kujtime të eqërën bëj vlerës të kletra Shqipe, ku se shkrimi maj bukur të kujtimet ose të këditori, sepse nuk onëni me gjithat në përkufizim, është me gjithat si pas me shkrimi Bekim Fehmiut, kjo e bukur dhe e trishtush më të mërshme, që shdojmë ta qurë. Apo i përmbohemi për këtimi të zyrtar. Pse, edhe ne vetë në bised, e kemi si fështirë të ndojmë zhonët, përshëm, jo të gjithë librat që i përmendem, i takojnë zhonët të memoarve, ose të ditarit klasik. Përshëm, Blendi ka botu libra me tirazhe bukët ma, por nuk ka ndoj memoar, a i në famë më shumë ka libra studios, kështu në kuptimin e shfletimit të historisë, të disa momenteve, të disa personaliteteve, historikë, po, por që lidhen me një personalitet tjetër të politikës, ose të kulturës, ose të historisë. Dhe çështja e memoarëve ne kemi pas në sidomos në këto vitet e themi pas komunizmit, pas lirimit të plejadës e ishtë burgosëve politikë, ka pas botime, edhe Halili ka përru diçka të tilë, refimet të ditarit nga burgjet, po përmen këtu përshëm Bajram Kusumi, Mergjan Avdyli, unë kam pas rastin, mundësin që të ledzoj dhe të botoj në gazetën shqiptarë një seri të letrave nga burgut e Ukshin Hotit, mi silë të vetë motra e Ukshin Hotit, mirëvetja, mi silë të dhe ishin letrat të cilat, në të cilat aj shprehte e gjithë, e përshkruun të në fakt gjithë ndjenin ti 24 orë shënë burg. Për shumë, unë baj mend shumë gjyra, për njën nga ato momentet është kur i ka kërku motës t'ja thurë një gjemper, sepse po vjen dimni dhe një gjemper i lesht dhe ta mbanë të shumë atë sigur. Dhe më thënë, ose, po e rikujtoj dhe një gjyra me qenë se po flasin kështu pandoj për kufizim, dume i Halili ma ka rikujtu para pak ditë është një mikë hynë ndrojet dhe mu më kujtu një moment gjatë punës në gazetë, kemi punu në gjëri, ishin letrat e ushtarve shqiptar të cilët u dënun procesin e paraqinit. Dhe ndërta ka qenë Riza Gjakli, ka qenë një Pajazet Aliu, dhe unë atërim lidhe e këtu letrat që ishin në fakt letra nuk ka pas nivellet e lartë artistike, por Riza Gjakli për shumull e pyste nanën e vetë se a ka bo arra këtë vitë.
në barë, se kishin një arë shumë të madhe, për shembull. Kujtohet ai moment se kam shku dy herë, kam shku me të njërin Bacenbet, një herë një letër ai ma shpëtoi se unë zguzova pe policisë serbe, me mbajt, qaj shtrim kam qenë, dhe ai e shpëtoi letër, pas ta ishte një letër e Pajezit Aliut, pa ashtu një të burgosin nga Lapi, kam taku plakun e ti të njërin, të cilin e pyste edhe për momente krejtësisht familjare, për shembull, babë nëse ndahi, unë si vlloj vogël e duk orën këtu, më kujtohen të momente, pra te pjesa e politikanëve, të cilët kanë tentu me bo memoare, për shumë po lidhemi të çështja Rambojes, kanë shkru Recep Çosja, kanë shkru Veton Soroj, kanë provu edhe të tjetë, por se cili sikur e kanë gjyros shumë politikisht këtë moment, ka doktoru me edhe me po zoti Buja ish ministri ka doktoru në këtë temë, por se cili prandaj, por kanë bet vepra jo aq shumë të pranushme, me preshtim kjo këmbët e gjarë për të Sorojt, jo është pranushme për faktin se e kanë politizu shumë librin, e kanë ngarku me emocione politike, e kanë vequ vetën më shumë si ego, duke mos të tregu modest, dhe e kanë rëndu, pastaj duke drejtu akuza, dhe ne të sot, Rambojen, e kemi një ngjarje ose një film me shumë pamje, dhe vërtet nuk e dim çka ka ndodhur. Nuk e dim kush ka qenë patriot aty, kush ka qenë tradhtar, kush ka pi gjithë natën, kush ka lexuar gjithë natën, kush ka luajt letra gjithë natën. Me lexu Qosjen del një Ramboje tjetër. Me lexu Sorojn del një Ramboje tjetër. Me lexu nuk e kam lexu. Rambojen nuk e kam lexu, këtë Qosjen edhe Sorojn po, sigurisht del një Ramboje krejt tjetër. Pra, fakti që politikanët merren me memoare dhe me letërsi, por që nuk kanë një përgatitje, që nuk kanë një sens të lapsit, pastaj dalin libra të cilët më shumë dhërohen se sa që shiten. A edhe një aspekt tjetër ta prekim para se dalim në pjesën e dytë të emisionit, u përmend Fevziu, mirë po, Bajrush, ka në Shqipëri më herët ka pas memoarë edhe të fëmijëve të Enver Hoxhës për shembull, edhe të djalit të Mehmet Shehut, edhe të njerëzve tjerë të përfshirë në politikë, ka edhe njerëz të cilët janë pjesë le të themi atij revolucionit demokratik, Presh Zoga është prej këtyre që shkruan ne tash mos ti emëroj të gjithë. Ti e ke po ashtu një libër për kujtimet tuaja me Mark Krasniqin dhe Ibrahim Rugovën. Nëse jo, ajo ku duhet dalësh, me siguri konsensualisht, prej krejt letrarve, Rugova është politikani më i mirë. Këtu besoj pajtohesh. Unë pajtohem 100%. Deri këtu pajtohesh. Ajo që du dalë është, a beson që, për shkak se historinë e shkruim keq, kemi nevojë të shkruim letërsi shumë, edhe a beson që po ndërhyjm në histori në përmjet letërsisë, për shkak se pas luftës, edhe Ramush Haradina, edhe Rustem Mustafa, edhe krejt komandantat kanë botu nga një libër, kanë thënë nga diçka, ti e din mirë që disa për e atyre librave jënë përdorë në hagë, bashku ndër tyre, ideja është kjo, apo ndërhymë në histori duke shkru libra? Fatkeqisht po, po ndërhymë për dy arsye, e para sepse vuajmë, ose autorët e këtyre librave, ose këtyre filmeve, ose këtyre intervistave, në periudhën e pas luftës kanë pas nevojë për një megalomani të tyre personale, për një ngritje të lapidarëve të tyre, për veprimtarinë e tyre, që me pas e panë që kishin fol më shumë se sa duhej, ose që kishin thënë ato që nuk e kishin bë, e që pastaj po ju kthehej si bumerang. E që në fakt, përveç se nuk thonin të vërtetën, e ndryshonin të vërtetën, e ngarkonin, e rëndonin historinë me veprimet të cilat edhe ata ishin të sigurt se nuk ishin ashtu si që ishin, mjafton të lexojmë rrëfimet e tyre të pas luftës dhe na bëhet sikur një lexues që nuk ka marrë pjesë në luftë, na bëhet sikur në më kërtohet mua ata filmat me pas lufte në të kohën me hershme partizane gjerman, një partizani vret 100 gjerman. Edhe këta si kur kryonin asa rafime, si kur nas kishëm jetu në Kosovë, si kur na nuk e dinim se qëfar anmiku kishëm Serbin, dhe ata shkrunin për x beteja, për x heroizm, për x madherin, duke e madheru vetën, duke e ndryshu historin, madje, duke e lëndu të vërtetën e historisë. Prandaj janë bërë libra të harrueshëm, janë bërë rrëfime të harrueshme, madje edhe ata me mujt tash i fshinë e i shkyjnë ato libra, sepse kanë thënë diçka që nuk është e vërtetë, dhe kështu e kanë lëndu letërsinë. Unë kam dëshirë me lexu
një ditar, një memoar të një luftetari të UÇK-s, krejt luftetari të thjesht të UÇK-s, i cili e ka përjetu luften me qenin e ti, e ka përjetu atë zhurmen, e ka ndje edhe friken e snajperistit serb, e ka ndje edhe friken e tankut serb, por e ka ndje edhe madhërin, edhe madhështin e luftuarit për midal të luftës fulirit, sepse kjo, atë madhështi kanë mujtë me bo vetëm ata që kanë qenë front. Edhe një gjë, nuk e kanë bo të tilë. Nuk ju shmange qëllimisht po ta rikujtoj. Për Rugovën ke shkru ti, kanë shkru edhe tjerë. Tha që nëse lexon vepra ndryshme për Rambujen, nuk e ke idenë se çka ka ndodhur atje. Nëse lexon vepra ndryshme për Rugovën, a e krijon idenë më të mirë se kush ka qenë, apo hub krejt edhe e hum fillin? Jo, unë mendoj se nëse lexohen veprat e Rugovës, e kupton më mirë se sa kush është Rugova, ndërkaq sigurisht nëse lexon vetëm veprën time, krijon perceptimin e një anshëm kushtimisht ton për Rugovën, sepse unë në fakt aty kam përmbledh kryesisht shkrimet e mia dhe intervistat. Por që edhe unë them se është një pozicion i njanshëm, një veshtrim i njanshëm politik, kryesisht i madhërishëm. Domthon unë e kam pa vetëm pamjen e Madhrit Rugovën të madh. Sigurisht se Rugova nuk mund të kuptohet dhe nuk mund të lexohet nëse vetëm shkruajmë vetëm për nëse i ngrejmë vetëm lapidar. Rugova njihet edhe veprat e tij, por Rugova njihet edhe nga ata që në fakt i kanë pa të këqija të tij ose veprim ose që nuk i kanë pëlqyer. Prandaj vetëm si tërësi mund ta njohim një personalitet në rast konkret edhe presidentin Rugova. Por shkak se kjo është ideja, ndërmjet le të themi librit Bajrushit edhe ambasadorit Melki Zedekut, goxha humbet njeriu për ta pasë kush ka qenë Rugova në fakt. Jo që du të asbërthejnë në këtë emision, nuk është ajo poenta, por këtu po du të dalë. A vren tendencë për ndërhyrjen histori, ose dhe nëse sështë tendencë, a vren si pasoj të mundshme, Halil? Unë besoj që shkrimi mirë edhe dora e shkatë edhe mendja kvjellët se cilit autorë ndihmonë në rishkrimin ose në shkrimin e historisë, sepse nuk abuzon me të vërtetën. Kurse dora e pasigurët edhe shkrimi i keq, shpesh jashtë kontekstit, praktikisht e mbingarkon historinë edhe bëhet ndoshta edhe praktikisht diçka e pavlerë për të ardhmen, ose nuk i qëndron thjesht, nuk i qëndron kurrë. Ne kemi dhjetra libra që u shkruan pas vdekjes së Rugovës, por se libër, megjithatë libër konciz që nuk abuzon me fakte, sidomos me biografinë e tij, edhe me bombat edhe pa bombat e tij, ende nuk nështë pritet që të shfoqet, por ande nuk kemi një liber me cilin mujmë me thonë, për shambull që është një biografi koncize, një biografi e besushme, e mështetu në arkivat, sepse ju e dini që arkivat kërës hapen zakonisht me 20, 30, 50, nështë alë 70 vjetë, disonë nga dokumentet e shërbimeve sekrete, për shambull njën të klasifikume dhe nuk hapen nështë alë një shekull. Pra ndaj është zërë me fulë dhe me shkru biografi koncize në dritën e fakteve dhe dokumenteve arkivore për nëse nuk ka kalu në distancë e duhur historike. Vdekja Rugovës është tash domthonë e freskët dhe ande ne nuk kemi qasje në dokumentacionet edhe të shërbimeve sekrete të rajonit edhe fuqive të mëdha që besa, por nuk kemi domthonë edhe rrëfime ose dorëshkrime të tij, nuk e di unë, nuk jam i sigurt nëse ai kalon ndonjë dorëshkrim memoare të tij apo diçka. Unë nuk kam dëgjuar spaku publikisht që ai kalon trashëgimi diçka. A mund të jetë ndërhyrje në histori kjo punë? A mund të devijohen faktet? Po, jo, për historionin e mirë nuk mundet askush që ta orientoj ose ta dezorientoj historionin e mirë i cili punon me ndërgjegjen e tij edhe i cili punon dritën e fakteve. Sepse historia nuk është më ashtu që shkruen në Kosovë. Historia në Kosovë interpretohet në mënyrë ideologjike, në atë kuptimin që rendom thuhet historinë e shkruan fitusi, por jo, historia sot ka ndryshuar. Historia sot është histori e kontekstit, histori e diplomacisë, histori e dokumenteve arkivore, histori e relacioneve ndërkombëtare. Nuk është më veç histori që është njëra që shkruhet të nasi kur prallë edhe spjeguhet në përshkrulla si diçka e paluhatshme, si sa jo është me gjithat albanologi edhe që kjo e meta kryesore e historisë shqiptarëve, sidomos
historisë shqiptare të Kosovës, është thonë interpretim albanocentrizëm, edhe në këtë rast nuk i bën domthon, nuk i shërben asnjë historioni, pastaj quhen historian e prodhimit vendor, edhe akuzojnë qoft Malkolmin, qoft Oliver Schmidtin, ju thonë jo, po jeni mbështet kryesisht në burimet e historiografisë slave ose serbe në këtë rast po flas. Po natyrisht se mbështet në historiografinë shqiptare është kjo problematike, për shkak se dokumentacioni është shumë i pak, arkiva ta ndë janë të mbyllura, ndërka shkrimi dora, edhe mendja që shkruhet historiografia nga ona e autorëve kosovarë është kjo problematike. Okay. Në onën tjetër, për shembull, veton Suroj është një dorë e shkallët, shkruan mirë, është i afrohet asoj që ma herët e quajta beletristik ose letërsi dokumentare. Edhe të ambasadori, edhe të kjo kombët e gjabnit e përmeni Zoti Morina, është një sarkazm sofistikume, edhe është krimi lezushëm letë, pra ndaj edhe ka dollë libri, të dy të libra ka dollë në panajirë në libri të Prishtinë dërmat shitun atë, sepse me gjithat Zoti Suroj nuk ka pritë me kalu, sepse kjo është me gjithat ma ofër letërsisë se so historisë. A i nuk ka dosh me bo historitë Kosovës, a i ka dosh me bo një liber që sillet midis kujtimeve, midis memoreve, mirë po... Dhe pikpamjeve politike nga prizmi ti gjithnje, sepse ajo është autor dhe se cilja autor... Se të lidhet në kontekstin kohor të prakë zjedeve. Absolutisht, se cilja autor në gjore vërëpat në onësën e vetë me gjithat. Në gjyrimi është autorial gjithmonë, sepse një gjore unë Ballësori dhe Bajrushi mund të shuhëm nga tri kondet ndërshë. Ajo shumë mirë. Mi për ne nuk duhet, veç për një duhet të kemi koncensus punisan, fakti nuk abuzohet, nuk abuzohet me njerëz, me fakte, me data, me dëboma, me të paboma, që me shtu ose me shpik, sepse ajo, ashtu, letë mire njerëzit dhe shkujnë kalomone, letërsi fiktive. Kjo është, nuk mund del Halili prej gazetarit, prej qenjes e ti, edhe thot me fakt nuk abuzohet. Sa i përket këmbëve gjarë, prit, është vishë një pytje interesante që sa njerëz e blejnë për shkak sa i ka qenë pjesë mërës, në këto gjitha... Nuk kam përdendu me shku studim për Rambuje. Dore të shkak ti, është vishë pytje. Po më përdo më këthy një gjatë tjetër, sa i përket... përfaqes, s'paku bombardimeve të natës, si një ngjarje globale, që i ka ndryshu edhe rrjedhën historisë globale, sa kemi mujtë na, si Kosovar, apo historiant, apo kushdo që është përgjens, me shfaq këtë në prizmin global. U falë më herët, që përshkak meskinitete, shpirë ngushësis, gjona tjera, qoftë edhe me kalomanisë që përmeni Bajrushi, ne në një mënyrë jemi mundu të azaptojmë historinë me libra që i kemi publiku, sidomos ato dokumentare dhe faktografik, edhe gjo që është të spjegushme ndështa, përshka këtë traumës cilën kemi qenë para bombardimeve, izolimit që ka ndodhë 10 vjeqarë të spaku, në Kosovës, gjitha një të spjegushme këto që ka ndodhë. Mirë, për sëtë jemi 18 vite, 17, 18 vite prapa, do shta është rasti ose momenti kur duhet të fillohet, planifikohet një loj historie prej shkencëtarve, dhe më thonë në grupë, jo, se cili ta merë autorsin, une e shkrova historin, une e pruna historin, une e dokumentova. Po thonë një iniciativë mirëfill shkencore. Në momentin me marrë një iniciativë mirëfill shkencore, që po do ti. Edhe një këndvështrim tjetër, ti e Bajrushi jeni një gjenerat spaku para Ballësorit edhe një dy gjenerata para meja. Edhe ajo që du t'ju pysë është, në kohë Jugoslavis, libra kanë shkru dhe Fadil Hoxha edhe Sinan Hasani edhe
edhe lider tjerë, a edhe besoj që i ki lexuat, a ke hub kohë jetës tënde edhe me atë far krimtarie, a shën gjajshmëri edhe a shën sindromet njëjta? Po, absolutisht. Do më nështë ajo vazhdimësia pushtetit, po cilin foli Bajrushi, balsojnë vërtet. Kanë shku, po kanë shku keq, për shambull. I kumë lexu këto biografit e partizanve edhe të... Kërë vënë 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 dyherë, Fadilogja përmendë. Është masnej Ismet Shaqiri, një me kujtohet e ka, pas ta një edhe kujtime tjera, kanë shku disa për i partizonëve të mlaja, si për i kalifët matë madhë qështë, po kanë shku do mund, ja kanë dhona në gjurimin ideologi. Në kanë shku në kuptimin, jo veç duha të i shtramu faktet, ose të i, jo, të i këthy faktet në favor të ideologjisë komuniste. Që ajo është abuzim që po flasë. Mirë po, edhe sot, kretë këto libra që shku për luftën, Indjeri, kolegu Jon Bart Hamza e ka shku libra me Ramushin, me Zotin Haradinaj, pasaj kanë shku libra për komandant të remi ka shku libra, pasaj ka shku Naj Maloku, libra besa Safet Zynlaj, po mdo këtë ka bon, një kolegu Joni. Jënë shku shumë libra për komandantët dhe luftarët e ushtrisë lirëtarët Kosovës, mirë për adhe aty vërjet, në mund që kësë sindromi me e këthy faktet në favor një ideologjie caktume. Edhe nuk ka asi biografish, ose asi shkrimit bukur, që e përmeni maherët Zoti Morina, i cili është i shkum ka njeri ju i thjesht. Edhe praktikisht i përfshin gjithatë sekvencat ma personale, ma të vërteta, ma të konshme për lezusin. Por, se cili për këtyjnë e ka doshtë me qitë me dëshmu heroizmin e vetë. Ne kemi për shambull të sepse me ta bërësh me përmen atë zeflumë e ka libën e ti të kujtimeve të shkelqyshëm mërëna për me të regu, i cili praktikisht dhe këmë po një e këmë shtu si dilemë, a thurë ka shku këtë fjali për para atë zeflumë apo Markezit, sepse dhe Markezit kujtimet e ti që jënë bëtu tash edhe në Shqip, e ka për shambull titullin jeto për ta të regu. Dhe mënë edhe kjo shumë e njashme është, edhe sepse vetë Markezi thëtë që qëka është me një pytje të gazetarëve që ja bojnë, qëka është letërsia, a i thëtë letërsia o gjithë shka që na kujtohet. Thjeshtë, mirë po, ajo gjithë shka që na kujtohet... Markezi si gazetari karierës e thëtë këto. Sigurisht, ajo gjithë shka që na kujtohet mund tjetë letërsi vetëm me një kushtë. Nëse thash, nuk abuzohet me faktet, je sinqert me vetë vetën edhe me publikun, ose me lexuesin cilit i drejtosh në një edhe në dy, thjesht nëse e shkru në bukur, do mon me një gjumë zgjedhur, me fjallë të skalitun, atë me ndu me mirë edhe, ashtu, unë jëmë bashkë të lexu Markezin, do mon e thët jetën e vetë, edhe mënyrën e spjegon pse edhe Peqkofit është motivu, ku i ka shku e romanat, edhe kolonilis ka kushti shku edhe kronike një vdeket parlajmërume edhe gjitha romanet e ti, e ka zonë kontekstin, qka e ka nëzit, kryesisht, kjo është një tipi që ditë shumë Markezi, kryesisht ka qenë gazetar, ka shku kronika, reportaje, kryesisht temat e romaneve i merë pikisht prej temave që i ka bërë si gazetarës. Kjo është shumë interesant. Mirë që Aleksejeviç edhe Bob Dylan kanë fitu Nobel edhe e kanë heqë prej monopolit që veç letërsia e mirë mund të fitojnë. Definitivisht. Kjo është mirë. Avren Gjashmëri, në dërmjet librave të partizanve në kodë komunizmit edhe të këtyre që janë shkru tani nga njerëzit që janë kry të strukturave. Ose Avren sindromin e njejtë, se e di që i kile dzu. Fatkesisht po, dhe ndrojnë vetëm emrat e personajve dhe koha e zhvillimeve të këtyre luftave, sepse ne jemi eduku, jemi shkollu, kemi mësu për librave të historisë, si që thash për lavdin e partizanve, ndërkash nëse i merë edhe madje fatkesisht edhe librat e historisë nëse i merë tanë të shkollave, të cilit i ka licencu Ministria Arsimit flitet për beteja të luftës në cilin nuk dihet se ose madhërohat
lufta herike e komanda e ushtarëve e ushtrisë krimtare të Kosovës, në ndërkohë që flitet për humbje të mëdha të armikut, ne nuk i dim cilat humbje dhe kisha dashur me ditë sa komandant serb janë vranë në Kosovë gjatë luftës, me emra me mbi emra, thjesht për me dëshmu për historinë, dhe s'po i gjej, nuk i di, nuk po më ndoshta 1-2-3, por le vetëm ta bëj një digresion, pse për luftën edhe për një periudhë të caktuar të historisë të tjera kushtimisht të anshmit ose jo pjesëmarrësit mund të jenë shumë më produktiv dhe shumë më të pranueshëm se sa ata që marrin pjesë. Po ju kujtoj vetëm një libër të mikut ton Albatros Rezajt, Bomba në Beograd, ka bërë bum të madh. Ai nuk përmbajtet librit ai absolutisht nuk ka marrë pjesë fare, por ka botë titullin Bomba ka botitë, por nëse ke lexuar edhe përmbajtja, vet udhtimi i asaj bombe ose krijimi i fiksionit bombës që niset për Beograd është një rrëfim shumë interesant krejtësisht gjatë kohës së luftës, i thurur me skena që mbas edhe mund të bëhen filme shumë interesante, por që në fakt ka mund të jetë në kokën ose si perceptim të ndonjë nga drejtues të lartë që kësë vërtet me qu një bombë Beograd. Por që gjatë gjithë këtij rrugëtimit, lexuesin Albatros Rexha arrin ta mbaj nën ethe se kur ku është ajo bombë, ku po shkon, dhe ku ka shku, a ka shku në Beograd, a s'u shku dhe në fund zbërthehet bomba, ose zbërthehet miti për bombën, që në fakt nuk ka ekzistuar fare, dhe kështu ai merr edhe percepton ose e përshkruan një periudhë të luftës për zhvillimet cilat ai nuk ka qenë pjesë, por që jo vetëm titulli balçon, vërtet jo vetëm titulli, po dhe përmbajtja e mban lexuesin, sepse është i paanshëm kuptimin, nuk ka kriju vetit ndaj madhështi se unë e kam bë këto, ose unë e po e bart bomben, ose unë e kam nis bomben me dërgu, ose unë do ta zbërthej bomben për në Beograd. Po mendoj se e kemi shumë problem, edhe ne megjithëse lufta nuk ka kalu, domethënë ende i kemi plak të luftës ende të hapura, po mendoj se të tjerët kur po e shkruajnë historinë, edhe do të pranojmë se e shkruajnë të vërtetën e historisë. Është e dhimbshme nëse mund të themi se Neil Malcolm, për shkak historia e Neil Malcolmit është historia më e vërtetë që mund ta themi dhe që duhet ta pranojmë dhe që mund të mësojmë shumë më shumë se sa ngrejt këto libra tjera të historisë që kanë shkruar historianët tanë. Edhe besoj njëri pi probleme më të mëdha për këtë që po thu Bajrosh, që po thu që të tjerë e shkruajnë më saktë ose më mirë ose jo, nuk, ata që janë jashtë. Mendoj që afërsia ndaj historisë është problemi më i madh. Jemi aq afër, saqë gjithë këtu në këtë dom, gati kemi një kontakt, një tregim, një vedi për atë ngjarje historike për cilat shkruhet. Edhe të i lidh me atë pytjen tonë që e bone ma edhe për dogmë në që për tham ideologjis komunizmit e cila është përdor në gjdo luft të historis, ajo për shkak se ka pas një distancë për historis, ka kalu në një bindje të masa, nëse jo të shqiptarët që gjithmonë kanë qenë skeptik në këtyre, s'poku në pjesë tjera të ish Jugoslavisë. Mirë po, një gjatë tjetër, lidhur me historinë, është me librat historik. Problemi është që pas një vujtje, pas një lufte, është të natyrshme të njeri ju të provoj, të nëtoj të mbroja të luftë. Të krijoj edhe një mbrojtje tjetër, si që është semantike apo përmes librit. Ona tjetër që e thashe dhe maherët është lojrat politike. Pikrish sot, shkrimtari Philip Roth, njoni prej legjenda bashkohore, letërsit amerikane, e ka një loj gjysmë interviste me një gazet njoftën Daily Beast, lidhur me romanin e ti, Plot Against America, është anglesht, është i përkryme dhe shqip, i bjenë në disi si intriga kundër Amerikës. Komploti kundër Amerikës, bashkë. Edhe, aty flitet për një kandidat, Lindbergh, i cili ka qenë për kras i nacizmit. Edhe zgjedhjet bojnë, të më thonë, pikërisht para ordës, para fillimit luftës dytë botërore. Edhe Philip Roth i thot që pikrisht
ajo që ka ndodhur atëherë, është duke u shpërfaqur sot në politikën amerikane bashkohore. Thot, ne harrojmë thot që gjuha e ka unin edhe atë ndërdijen e vet, e cila nuk mund të shtypet, ajo gjithsesi do të shpërfaqet një ditë ose në një mënyrë. Edhe thot, e merr pikërisht sloganin e Trumpit, Amerika pikëspari, Amerika pikëspari, thot, ka qeni njëti slogan, ka qeni i partis pro nazizmi. Okay. Edhe, në fakt, u përmend që njëjtë ka përdorë edhe Hitleri ka edhe një paralele me atë punë. Por, një çështje tjetër, e përmendëm Rugovën ma herët, Halil. Mirë po, nëse i shkojmë kronologjikisht njerëzve të cilët e kanë influencu mendimin politik në Kosovë, nuk po shkojmë ma herët se sa Adem Demaçi, gjithë janë shkrimtarë. Ose janë njerëz që janë marrë me letërsi fillimisht. Adem Demaçi, Rugova, nuk i di, Recep Çosja, se di Jusuf Buxhovi në cilin grup njerëzve futët, po njerëz të cilët kanë shumë ndikim në mendim politik, në mënyrën se si është bërë politika në Kosovë, disa prej tyre janë ende aktual, edhe të gjithë janë shkrimtar, kritik letërsis, studius letërsis, historiant letërsis edhe gjëra në gjashme. Është kjo sindrom veç të këne, e para, e dyta, a na ka sjell ndaj dobi kjo punë? Është sindrom i këtë lindjes, ishtë lindjes komuniste, dhe ma, është sindrom i këtë blokut komunist, i Evropës ju gjindurë, themi, që është krymtarët, i kanë marrë edhe fatët e kombeve, misupet e tyne, përshkak se kanë qenë njës solit, mu i me thonë, të historiset, njëtë një caktume. Si e ka qenë mediumi ma i përhapun? Mediumi ma i përhapun komunizm, sepse një libër në komunizm është shtyp dhe 100.000 kopje, në Kosovën e Vogël, Mustavoj me tash është tiroqet janë 500.000 kopje, u e përmena Zotin Zoroj që ka shqit dikun 2.000, 3.000, nështëta 5.000 kopje, nuk jam i sigurët mështë. Nduket ka shku dhe ma shumë, por nuk janë përmasat e... Mirë po përdu me thonë që në komunizm për shambull onë dërmashtru se Kadareja në Shqipni, libën me të regjime e ka publiku, është styp në 120.000 kopje, edhe është një titani. Me të rrimet e Kadarejës dikun vite 70-80, do më në kulm të komunizmit shqiptarë. Edhe tash, do më thonë, pse këta kanë qenë letrarë ose shkrymtarë? Qatë do më thonë, onë që e kanë, thjeshtë kanë qenë njofës të etnopsikologjisë paka shumë, njofës të historisë etnike, edhe një farë njëre të popujt ma të vërë shumë një histori, njëri që shkru, njëri që bon detërsi, njëri që bon histori, e ka një farë simpatijet veçant, sepse njerëzë ju vynë ajo farë për zdritja, me ngrit, prej aty ku i ka katandis historia, prej thjesht, prej mjerimit, prej paditunis, prej analfabetizmit, se një farë njëre shkrimtore në vitet, në rënë Kosovë, në vitet, 50, me nëherë mas luftës 2 botënore, dhe në vitet 70-80, një famënyrë ka qenë edhe mësus, ka qenë demiurg i popullit, e sa të me kulli nuk ka qenë veç poet, ka qenë edhe gazetarë, edhe mësus i gazetarëve tri, edhe mësus i poetve, edhe mësus i shkrimtarëve, edhe pse me profesionaj ka qenë veterinarë ka qenë. Mirë po, letrari mirë edhe një famënyrë i ka mësu, përthuj se kretë brezin e shkrymtarëve të Kosovës kanë kalu në redaktimin e përduhet e tina. Po edhe ma vërën, u përmenën disa për e tyne, po tash paka shumë ndryshon, sepse tash politikë si vynë menagjerët mirë, edhe përmduke që nuk kemi mon letrarën politikë, fare pak, kemi ekonomist, jurist, që me profesion që janë, do më hanë komandanta. Në profesion e komandanta. Ndryshimi është. Jo, po, unë me gjitha të e shohë, unë në pozitive, nuk kemi nevoj ma që shkrymtarit jetë një farënyre edhe menageri shtetit, tjetë edhe president, edhe në... Do më onë dikun, kur ka fillu mu luhat komunizmi në lindje, ka ndalë disa bura shumë të mlaj, disa shkrymtar shumë të mlaj, bura dhe gro naturisht, po në tërta është Vaclav Haveli, është një famnyro bashkohanik i Rugovës, këta njerës do më onë kanë qenë jo vetëm demiurg, jo vetëm mësus,
jo vetëm historian, jo vetëm letrar, jo vetëm kritik, po edhe kanë qenë edhe kritik të shoqënisë, u dosh më mua me gjitha çështjet, po me sepse ju e dini që krejt kuadrat që ju thuhet, domthonë, gjitha fushave, sidomos politikës, që e kanë rritë autonomine, kanë rritë autonomine Kosovës, kulturën, artët, letërsinë, kanë dalë prej gazete së Rilindja, edhe për jentit botimeve të Rilindjes, për andaj, gjitha ta ju në shpërdone për parti politike, në për vitet 90, si do mësë. Ndërka që sot, Rilindje ma nuk ka, kanë orë do mënë kryesisht njerës cilë politiken e kanë si profesion, që s'kanë profesion tjetër, praktikisht, disa për i tyne nuk e di edhe mos të ishte politika ku kishin hangër puk, realisht. Kështu që pëndërën konteksti dhe mënë, se gjithë mërën gjona du të me i përën kontekst. Ma, Kosova nuk ka nevoj që një shkrimtar, një kritik i malë tjetë një kosisht edhe menager i shtetit, ose drejtusi i shtetit, ose një partij, ose një asi. Me gjithë se, shpesh një lakmojmë, thëmë ata kishmi pos një mendje, një fajkonic të zonë, edhe pësaj ka jetu, do mon para një sheku ligati, po, ta hajde tash këthejmë, hajde tash mi pos një edhe Ibrahim Rugova, për shemull, po nuk ka më nevoj, sepse sistemi është ajo që e monë shtetin, jo individi mo, unë përkaz për kushtet e demokracive, liberalet, qëndrushme. Tash, një qështje tjetër është, edhe du të vazhdoj në këtë poend, e përmendi Halili Konicën, nëse lexon Konicën edhe Nolin, mund të merresh me rolin e tyre në letërsi, por politikisht janë diametralisht kundërt. Dhe Konica fa qëndron. Tash, njëjtë është nëse lexon Demoçin, Rugovën, Jusuf Gërvallën, Recep Çosin, nuk janë njerëz që menojnë ngjajshëm. Mirë po, ndikim real në mënyrë të menduarit në politikë në Kosovë kanë pas, kjo s'mohohet. Sigurisht, por jo të gjithë njëjtë dhe jo në periudat njëtat kohore, pavarësisht që kanë vepru se kanë jetu. Askush s'mund të mohoj për shembull veprimtarinë kombëtare dhe politike dhe aktivitetin e Adem Demoçit dhe konsideroj se sikur Demoçi ishte tregu më i kujdesshëm ndaj vetes dhe sikur çdo ditë kishte përdor lapsin, do të ishte ndoshta i vetmi shqiptar në rajon, që do të cilte pamje nga burgu të një përvuje me të gjatë jetësore, sepse ka jetu një tretën e jetës ti ka kalu në burg. Si kur ta kishte edhe në burg atë motivin për me banim, ne do të kishim sot memoarët më të lexueshme, jo vetëm të shqiptarët, për të përkthyrim, po ja që nuk e ka pas. Në fakt, pastaj involvimin politikë, edhe motivimet e ndryshme politike, pozicionimet e dyre politike, koha pastaj i ka shoshit dhe sigurisht se kanë mbjetu më gjatë vlerat dhe jo të gjithë mendimtarët ose jo të gjithë kjo plejad e shkrimtarve, e intelektualve që u futën në politikë arritën të mbjetojnë. Unë ne duhet të themi se historinë e letësisë Shqipe, dy vëllimit e historisë letësisë Shqipe mësohen për Recep Çosin, por Recep Çosin kur ka dalë në fushati ka marrë një dy autobusa votus. Pra, këtu duhet të bëhet një dallim i madh. Ibrahim Rugova ka deklaru një intervistë, nuk kam kohë të merrem me jashtë, duket një francezët, nuk kam kohë tash të merrem me letërsi, për shkak se po merrem me çështjet e popullit të kombit tim. Pra, ai për një moment e kalon ana studimin letërsisë, edhe pse njihet si një nga studentët që janë shumë të fortë, s'paku e kanë pranu edhe kundështarët e ti, edhe, por që në momentet caktuara, i u deshtë që të... Ka të tilë që dojnë që kretë LDK-ja është produkti lidhjes shkrimtarëve në fakt. Por që ishte momenti në atë ko, kur vedhe edhe Rilindja si institucion, por edhe shoqata shkrimtarëve, po ashtu si institucion, e të cilët shkrimtarët ishin ata që u përbalën politikisht me shkrimtarët serbë, sepse në farë mënyrë ai konflikti kushtë të mishton politikë me shkrimtarëve serbë ka fillu në Francuska 7 në të bimin e shkrimtarëve dhe aty janë thy shtizat, nëse mund të them, mes intelektualve shqiptarë dhe intelektualve serbë. Por që me pas, pjesa dërmuse e këtyre, e disave për këtyre, që tentuan
përsërit merren me politik, u përjashtuan nga loja politike, për shkak se mendimet e tyre nuk përkuan me kohën apo momentin. Edhe a beson që opinioni është i padrejt ndaj tyre, mund të jenë shkrimtar të mirë, por politikisht kënë kapim krejt? Po prandaj duhet të flasim për studiusin e letërsisë Recep Qosjen, dhe që po e merë nominalisht. Po, sigurisht, sepse unë e kam dhënë përvimin, pra duhet flasim për studiusin e letërsisë Recep Qosjen dhe për dështusin e politikës Recep Qosjen. Pra, në të mohojmë ndikimin e Recep Qosjes. Nuk u thash. Politik, nuk thash. Për, si më parë, si... Nuk u thash, nuk thash, për shkotë të ndenës për mohojmë. Nuk thash e ndikimin, por është qështi, nuk thash se nuk ka pas, a i ka pas mendim, edhe ka dhe sot, dhe si cili. Por në rëthona kohore, mendimi ti dhe fuqia ti politike u zbe dhe nuk ore apo politika po mendoj ditore nuk ka qenë ma e mira e ti. Mirpore, po duke po një aspekt tjetër që këtë bëjme që përmene Nolin. Po. Jo, përmenda si shembul që njës të cilët janë të letrave po sfajtuar në dërmet vete. Ku përsëritët, dhe më thënë shkrimtori kalion gjithmonë në politikan. Besoj që është për dy arsye, mendoj teorike, e para është mungesa vetjes politike në kohën e Nolit edhe të tjerve, mirë për më vonë është për shkak mungesës pluralizmit. Shumë shkrimtar, jo mbo shkrimtar, pëse ka qenë njëra ma e letë me arri deri të politika nështa, edhe shumë për Sinan Hasani thuhet që ka pas shkrimtarë që li kanë shku lirat e ti, me detyrim, me obligim, nuk i kanë shkru vetë. Do më thonë, ka qenë e anasjel, ka qenë edhe prej shkrimtarit është kalu në politikë, edhe prej politikarit në shkrimtarë. Mirë po, këto dy aspekte, përsa jenë problemi, mungesa vetjes politike, edhe pluralizmit ma vonë në kohën komunizmë. Dë shembuj tjerë... Me njëherë mas luftës në patën vërshem politikanëve... Të cilë nga rendnin të bëshin shkrimtarë. Dë shembuj tjerë të... Le themi shkrimtarëve disident, nëse zgaboj me dytë ke punu, se marë Jusuf Gurevaldën edhe të ke dërvishën. Njëjt njës të cilët kam pas në dikim, nëse nuk janë marë direkt me politik, ka qenë refleksion i asoj që është shkru edhe në Evropë dhe në Amerikë, nështëta, në atë kohë dhe po ashtu, janë dërë ata që kam prodhu me ndim, cilë nëse sot ledzohen, a beson që ka mundësit keq interpretohen, jo këta dy, po përgjithësisht a i brez, po kështë. Para, kër është vëraj që u Gërvalë, unë kom qenë zënë që shkollës mesme, kështu që nuk kom vëraj, por me të këtë dërvishin kom përnu, dhe në basë e të këtë dërvishin është shembëli me mirë i intelektualit desident, i cili në desidencen e ti e ka shprej edhe me shkrime, edhe me vepra, edhe me letërsi, sidomos në zonin e dramat, por e ka shprej edhe me angazhim drejt për drejt me komentet ti politike, dhe unë mund të them se, përveç që kam pas fatin, edhe kam pas edhe nderin që punoj me të, mund të them se shumë, disa prej pikpameve ti politike, të cilat në atë kohë, ndoshta edhe unë kam pas rezerva, sidomos sulmet e ti të mërshme ndaj unë mikut, ndaj 6 pikave të Ban Ki-moonit e tjera tjera, cilat shpesh në komentet e ti, të cilat si shkrun të, më thënë të ledzomi, se e ka pas atë kulturë të komunikimit, pavarësisht që ka njëherë ka qenë i rëmbim shumë, por asë njëherë nuk ka leju mu botu shkrimet pa e ledzu dikush, e kryesisht kam qenë unë, po dhe kolegë tjerë, por që unë ka njëherë kisha shumë vërejtë, se vërtet të reguaj aqë i ashpër ndaj unë miku, dhe aqë i ashpër ndaj 6 pikave të Ban Ki-moonit, por që nga pozicioni sot të më kohërë thëmë, po kur gjësë ka thonë, e kur gjësë ka shkru, që au dashtë në shkru. Pra, ajo ka qenë, te aji ka mbizotru edhe guximi intelektual, por mbi gjitha ka mbizotru edhe aftësia e intelektualit, pena dhe mendja e artë dhe e furtë e ti, ka ecë, ose ka reflektu më shumë se sa nga kua kër i ka shkru. Pra, a i ka po të zezat e 6 pikave të Ban Ki-moon që tash nga pishohum. Pra, i ka po një periudhë kohore shumë lartë që fletë për një vlerat të veçantat e një intelektuali i cili ka qenë edhe shkrimtar, edhe intelektual, por edhe që ka pas mendim politik. E njëse ma herët, po endrë dhe dua që ta zgjerosh këtë punën që më nuk kemi nevoj për shkrimtar të shëndëruar në politikan kemi nevoj për menager të mirë, apo duket që edhe rajoni është shëru prej këti kompleksi, e para e dyta, si e interpreton që
për disa çështje të cilat janë krejtësisht teknike, ndoshta politike, ose një vendim gjykate prap duhet kadareja, ose ndonjë shkrimtar tjetër, tjetë një farë autoriteti moral interpretus. Politika ka nevoj për, gjithmonë ka nevoj për shkrimtar. Politika një vendi, një shoshni, një shoshni gjithmonë ka nevoj për shkrimtarin, për idet, sepse shkrimtari, dhe më hanë, mendon. Edhe mjafton, vetëm me mendu që... E kjo po thua dalon prej shumë politikanve? Absolutisht, sepse politikani nuk ka nevoj me mendu. Aty praktikisht me taksa qytetarve mledhen nështë a dhetra, nështë a dikun edhe qindra, kshiltare, aparatqika, njerës sistemit, cilë mendojnë, i mendojnë këtë pun t'i kryin, kurse politikani del një konferenës shtypi, i thot dy fjali, edhe ato kryesi është janë ose populizma, ose janë fjali koti, janë boshe, edhe mbi jetot. Sepse problemi është që është ocenu, rilindja ma nuk ekziston ajo viteve 70 që thamë maheret. Shkolla praktikisht ka rënë fund pusit, ma tash ma dikush po e qunë, shkolla po përën analfabet funksional njerës cilët i binden sistemit, i binden rëzhimit, edhe nuk i vynë ma sistemit njerës di shumë për shkak se e prishin tempën e punës aty, edhe ma qesin për i punë aty me punu, me mendu diqka. Kështu që duhet me shku me ndjek tempën e tjereve, edhe kjo dhe më hane ka pun, edhe përandaj, shini që këmi full edhe herave tjereve, edhe besoj edhe dërflasëm edhe levizit e fundit anti-establishment, edhe Trump i ka fitu pikrisht në bazë qësaj, që praktikisht koha konteksti shekullit 21, po kërkon njerës krejtirë, që direkt e ndjekin ato ndërën ose dëshirën për ljumë të një, në mëndë për zhvillim ekonomik. Dhe jo nuk ka nevoj më për Vaclav Havela, s'poku jo në qitë stadiumin ku është shëshnija njërzurër e sot. Ndërka saj për këtë disidencës, në mëndë, kjo me gjithë se mund thuët që është temë tjetër, po me gjithë atë u përmenë Jusufi edhe Teki Dervishi. Jusufi praktikisht ka qenë disidenti Mirëfilp, sepse aj ka pos mendim të avansum, edhe kjo ka qenë si shkasë, mendim kogjo përëndimur për rëthonat e ilegales shqiptare që ishte kryesisht e majt, ilegales kosovare, e spektrit majt, dhe mëhon, ishte në ndikimin e partijës punës Shqipnis, po me gjithat Jusuf Gervola të kongët e tina, të poezit e tina vrejet, që ishte shumë i avansum, në kuptimin shumë ma liberale, ka për shambull me një balad, një poezit, cilën e kore këndon vetë me gitarë, thot samë për këtë mungë, sot letë bashkurët Berlini, për shemull, kërë Berlini, mu i Berlini të halohë konë komë, dhe konë stigmë, veç me përmenë në rënimin e tina, për shemull, edhe për vetë establishmentin shqiptarë të asoj kërë, përndaj, aji ja ka hongë, pikrish disidensi ati ja ka hongë kërët. Për një njën tjetër, edhe të Kiderishi ka posë probleme, po ashtu si gjimnazisë është Burgos, me grupin Adem dhe Moqit, por me dronëmën e ti, edhe me kolumën e ti, ka qenë, me gjithat, unë e këtu smuj mu pajtu shumë e bajurin, se ka qenë një disident kogjo jegër. Kur përthom jegër, përthom kushtimisht, edhe kjo pikrisht ka ndiku qaj praktikisht edhe atia ka hongër kryt. Mirë po, për shkak se e ka smu vetën një farënyre, se u ka njëri, po me gjithat e ka një të mirë, cilën duhet me, ajo dramaturg shumë i mirë, poet shumë i mirë, pa diskutim, po me gjithat nuk është pozit direkt në politikë. Nuk ka pretendu me morë post politik. Dhe kjo është e mira të këtë dërvishë si shkrimtarë, sepse... I përmenda si disident me ndikim. Shumë shkrimtarë sot aktual që jonë, ose kanë qenë pjesë e konjunkturave të sistemit kalum, ose sot jonë ande pretendent me morë pjesë dikun, me qenë dikun. Kjo bëmë me pikrish për faktin se nuk është përfshi, ose nuk është përly me politikën, po i ka pas mendim politik, dhe ka pas edhe shkrimet të komente politike, përveç që është marrë me dramaturgjive, por që prapo them ka pas mendime politike të asaj kohët e cilat edhe unë në atë kohë kam pas rezerva e që nga pozicioni së të më gohorë po them kur gjithë ka shkru që ka u dashtë me shkru që pëjshojmë pasuajet e 6 pikshit Ban Ki-moonit për shamot nuk di komentus ose opinionist ose edhe kolumnist asaj kohët që i ka sulmu ma shumë se sa të ki dërvishi. E qartë. Pjesa e fundit e emisionit edhe për dalë pak nga konteksti kosovar, në hymje përmendëm që është si fenomen global, të ashtë si njeri që lexoj për shembull biografitë Lewis Hamiltonit ose të Rafael Nadalit, e shoh që kjo nuk është
nuk është monopoli politikanëve. Biografi shkruajnë edhe disa, zdi, këngëtore, manekene, zdi, çka janë, njerëz pa profesion, thjesht, edhe shitën multimilion në Amerikë, që i bjen që njerëzit e ka një farë dëshire kështu të lexojnë për jetrat e tjerëve, edhe kjo ndalet si pas te është degradimi shijes kjo pun, apo veç tash po shfaqet se më nuk ka monopol, mund të bëtoj gjithkush. Besoj që njerëzit gjithmonë kanë pas edhe kanë më pas nevoj për modele. Aha. Për me projektu vetën dhe dikush i sukseshëm, apo i fushës në gjashme, edhe me... Se mund të paramendoj dikë që e ledzon Obamën, po dikë që e ledzon ai biografit Kim Kardashian e kom pak të shtirë, kjo është poenta. Ta shpëse unë e ledzon Nadalin është problemi imi. Edhe kjo është qka du të pysë, si duket njëri i cili ledzon biografin e bajt Kim Kardashian për tërë. Po, shumisa e ledzuzve të Kim Kardashian për shambull sigurisht janë të obsesionu me të fiksun. Pas suksesit saj famës saj e shojnë si mënyra maj letë, me dëpërtu dikon, me bo një jamën, me bo pare, me bo të gjona. Mirë po, të fillu prej Obamas e më vonë, e më herët, libra që e shkru, nuk besej që e tërë është të marja e një motivit, një moralit edhe projektimit vetës në këta njerë sukseshëm. Për me mujtë me arritë qëllimit e veta në... Për shkak se një njerëz që në 80-at i kanë lexu librat e Trumpit. Po. Se kanë paramendu që do tjetë presidentaj. Po, sot ju vjenë, ko e gja mirë për atë punë. Edhe nëse i lexën ata libra dhe arrinë të zhvendosësh në ko, e shetë që nuk është najfarë letërsie serioze ose najnire që ka ambicje politike të më dha. Nuk është edhe është... Në vërtet është shumë e thjeshtëzume. Shumë e thjeshtëzume. Art of Deal. Art of Deal, libri i Trumpit, ma i njoftën. Ka njerës që e kanë libër të shajtë për vetë. Sakt, sakt. Po nëse kanë libër të shajtë, do më thonë që edhe kanë sukses me përshkaktat i librit, apo që kanë fare sukses në ekonomi apo biznis. Kjo më varët pak edhe prej shtresës, e cila shtresë e pranën, për shumë, është mosha, si do më unë për veti, Kim Kardashian, asë nuk muj me qunë shpej libe, në bibliotekë, s'kom vend, bibliotekën time, po guximi për të fituar, për shumë, i Obamas, është një literaturë për gjitha ta politikanë të cilët vërtet aspirojnë të meren me politikë, sepse ka aqë detaje, ka aqë leksione politike që vërtet do t'ishtë e mi shdo politikanë shqiptari Kosovës, shdo politikanë, pavarësisht qëllit nacionalitetit takonë, që ta lexojnë, sepse vërtet është një guxim i një individi i cili e merë për si për, e ka atë guxim që edhe para një mase kur e fillon të mbaj një fjalim në një vend ku ka 99% të bardhë, e kur fillon fjalimin një 5-6 vetë dhe kur e kryin mbesin vetëm 3 vetë, ose edhe kur e fiton nominimin për me qenë kandidat për president nga Partia Demokratike dhe e thret në telefon Michelle Obama me shpreh gëzimin e ti që ka marë nominimin, ajo ja këthen, thët, e fynë, bukën shumë i thët, ne kemi bubashfaba në banes, bleje atë të bubashfabave, mësë ma jep këtë lajmë. Pra, apëshe, janë momente të cilat unë përshamu gjatë lezimit atë libri, vërtet e kom pasë si një njëri prej zerës, ma kujton të din hykën dhe mitë shëtëriqit, vërtet për sërin kom. Ka pasë momente, Obama gjatë fushatës, si do mos ti, ka momente që të përshkun vërtet, si do mos në të bimet ku ka pasë më shumë kërës që është bardhë, ku vërtet e ka njësë fjalimin me salën plët dhe kërë ka përfundu, thët, kërë kam qohë kryti këm pa vetëm 3 vetë në salë. Por a i prap ka pasë guxim, dhe a i prap ka pasë motiv, edhe kërë Michelle Obama i ka thonë, mësë folti për nominimin, po bleje atë barën për bubash shpërbë. Pra, ajo është ajo guximi njërzor edhe ajo mbjetesa ati dhe që në fund shpërblejet me dy mandate presidenciale. Ajo për të zhvendosin teren imaginativ pak, akon, do një njeri cili do të preferoje të lexoje memoare ose publicistik ose dishkat në gjashme, edhe këto për të pysë për shkak se pak po vrejnë media tona që njerës të merën me intervista tipit biografik. Kemi pas Idris Ajeti, shënoj 100 vjeturën e lindjes, kemi pas njerës që në 2016 në kam vdek, edhe ka qenë problem dikush të ullet të shkruj 6 reshtat meshëm për ta.
edhe në portali, edhe në gazeta, edhe kudo. Edhe kjo të tregon që thjesht kemi pak kontakt nërmjet krijuesve dhe gazetarëve, sidomos të moshës së re. A çka ty do ta ngacmonte kurreshtin, le të themi, që të lexojë? Jo, Kosova ka nevojë mbi gjitha, domthonë, me shkruaj historinë e shtetit. Historinë e Kosovës, atë kosovarëve, e cila unë besoj që duhet mu bon për një ekipi, e jo mu shku për albanologëve, edhe për atyne që kalëzojnë pralla, po mu shku në kontekstin vërtet diplomatik, edhe në kontekstin ndërkumtar, edhe në kontekstin e krejt asoj që e realisht ka ndodhë, edhe qëfar është halo proces që po ndodhë, sepse nga rendja për me shqit patriotizma, ose me dhonë opcione, se qka duhet me bon me turkat e Kosovës, dhe me fotët e Kosovës, ka mjaft, mirë, po janë pavlera, dhe janë paqendrushme, janë jashtë kontekstit, po thomë, se sot na gjithë qka shqit në kontekst, u përmen Kim Kardashian janë, po ato e ka lindë një kontekst. U përmen, për shambull, është në trend Madonna, për shambull, po ato e ka lindë një kontekstit, sepse... Linda Marina. Shikone, nuk e kom lezu. Zia kësha ble libër, co. Une nuk e kom lezu. Po është superstar është. Ashtë e klikunen... Superstar dhe zhë. Nuk e kom lezu të rompin asë atëherë, po s'kom me lezu asë njëherë. Sepse, lezim për lezim, do më anë vlejë në halo pasurija kërë më bëjva Adam Smithit para 250 vjetëve që u shkërgu në atë kontekst. Po, unë nuk jam ekonomistë dhe më intereson ekonomija, mirë po ka ku shkërgu në për ekonomi, edhe ka ku shlezën për ekonomi, jo, nuk jam mune, po, tek Obama është puna tjetër, se Obama në mujë me krasu lirisht me princin ose librin e Obamas, ose sundimtorin e Machiavellit, i cili, se keq interpretuhet, Machiavelli nuk është qajo që thuhet në Kosovë, sepse Machiavelli, profesion e politikanit, e qunë profesionin mafisnik, edhe që duhet me mumshtet gjithmonë në krutin matnol të tikës. Po këtu këthejet më rapsht të maon politikat ma degenerume, politikat ma të kësia, quen Machiavellizma. Sepse të maon është përmbys piramida që interpretën Machiavellin dhe kur se ka marë guzimin ose mundit me shkoj e se një profesor filozofie ose sociologie dhe me onë ka dalin se nuk është sundimtore ose princi që dikush e përkëthen i Machiavellit qaq besharet që mu të rishtu me ik për ti në adin, mirë po është me gjithat që kjo që qëthmërën po po ma dhe din me shkru, edhe din me mendu, në gjithmonë me gjithat, do të gjithat, që kisha pas qep me lezu edhe shumë libra atyre të bombës, po ashtu, në ndyrë, kom qep me lezu biografi, koncize, të mështetu në dokumentet kërës, në dokumente, edhe në rëfime, të pa shpallus, në dhe i sot, për liderin e levijës pashësërë e të nëlejtave Ibrahim Rogovën, dhe fatkeqësisht ka shumë cupa, za cilat dikush i mpret, i shkrimtori i mirë që ka dorën dhe mendjen, do më honë, me bo një biografi solide. Ke qenë edhe vetë pjestarës e dëshmitarës e akter, varsisht për situatës në shumë për i këtune, në gjarive, atë ka shku me ndja diçka prit asojt qësë është në letër? Jo, është pak tash e tutshme, është e frikshme me uri këtu në punëve, se epse mbi gjitha është e pa falim të rushme, në tjetër shqiptarët kanë qef me lezu veç pej akademikve, letra, askujte, gjithkujte, biografije, libra, nuk lezojnë mo prej analistve, sepse analisti sot do më anë është një kategori me fyrë mja nga publiku shumë i padishum, do më anë nga pjesë e ignorancës totalit këti veni, që li thëjtë i shojnë analistet e vetë jonë analfabet. Që kjo do më anë se për i din këtë punët, i din edhe që është në tërkomtarë edhe diplomatike edhe ushtarokë, edhe s'ki nevoj me i shkru edhe me i kalzu kërkujt ma kur gjo, ma di edhe turën e të shojnë, e të ekskomunikojnë, e të kërsnërojnë, besa Mirë po, me gjithë thatë, unë besoj që këj brezi i ri, i kontekstit aktual, të shekullit 21, ka me bon shpërthime, jo veç në letërsijë, në beletristike, asi po edhe në dijet humane, si do mëse ne kemë nevoj, në manë për shkrim Shqipë, dhe nga autorë shqiptarë, sociologjisë, të shqiptarët nuk ka ande shkrimi sociologjike,
praktikisht mes fuqishme të filozofisë, janë 2-3 vetë që shkruajnë filozofinë në Kosovë, hala, që të Kosovën tonë të dashtun. Pastaj shkrimin nga dijet humane, drejtat njerëzit, drejtat po mënoj çështje gjinore, gjitha këto ne jemi hala kemi zbastina të hatashme në ndërtimin e kësoj shoqënie, domthonë edhe nga aspekti, i dijeve humane, e mos flas për shkencën ose këto në studimet shkencave pozitive, që po dalin se po botojnë në revistat pa qena, inexistente, domthonë profesor Alamet, profesor doktorat të universitetit. Domthonë katandisja e shkollës e ka katandisë edhe vetë mënyrën e të mendumit politik të shqiptarëve të Kosovës sot. A je jashtë kësaj rutinës ditore të gazetarisë, a je duke përgatit diçka në kuptim të librit? Ose me çka do të dalësh? Ne që e kemi gazetarin profesion, e gazetaria me gjithë ato është një lloj zhoni letërsisë që në momente të caktuara nga një herë kur shfryhemi politikisht e kemi nga një moment kur shkrujmë edhe diçka të veçantë, po edhe në notesin ose kushtimisht tonë ose edhe në rubriken në dokument, main dokument kompjuterit kam shkrimet e natyres publicistike që e te kalojnë atë momentin politik, por që frimzim kanë pas një moment saktuar, i kam të gatshme, po me thonë drejten janë dy pengesa. E para punës e kam friken se kjo çështje e botimit librave ka fillu të bëhet vetëm si një moment i promovimit, një ditë kur ftohen gjitha media dhe flet, dhe prej ati momenti pastaj fillon falja e librave, dhe unë nuk du me falë ma libra, unë du me shqit libra, dhe përderisa nuk e rri momentin e sigurisë se një libër që e botoj kam qef me shqit, pavarësit që le qmim, ai mendoj se ai ka libër, ai libër ka vlerë. E thash në fillim, Halilim ka është habit një herë kur unë i shitësha librat, tash po shoh që vërtet librat të shiten. Librat e mirë duhet shiten, dhe e keqja është në Kosovë se ne Halili shkruan poezi, kush i ka faj? Jo, shkruan edhe shkruan po pikërisht se edhe poezia është vlerë, po problemi është se te ne nuk po arrim që nuk di ose mase mund të jemi gabuar. Për ashtu Jusuf Bugjove në disa tjerë që janë edhe letërsi, edhe publicistik, edhe politik, por nuk po arri të kemi për shembull libra që shiten diku mbi 5-6.000 kopje, edhe ose që ribotohen brenda periudhe të bukur të afërt kohore. Diçka e tillë po ndodh në Shqipëri, dhe është mirë që pëndodhë në Shqipëri, diçka e tillë ndodh sidomos të veprat e kadares, në kafe standard, për shumë nëse lezoni, e keni jo vetëm historinë personalet kadares, jo vetëm kafenet, po e keni një historitë tonë të shqiptarve për balë në sistemet të ndryshme. Pra ndaj për them, është ka ardhë koha kur duhet vlerat të shkruhen dhe botohen dhe të shiten. Dhe ka që në qofë se nuk arri që vërtet shkrimet e mjetë kanë vlerë, ma mirë letërin që të në kompjeter se sa të dalin antivlera. E ki në rëndë, merë është me publicistik? Nga krejtë kjo që u va, po del që është zhondri ma profitabil. Profitabil që të Halili pa e pas do tituj, do është ma problem. Po, unë përdu me dollë pak për temës, me marrë një shambull. Minutat e vunit në qirë. O shumë shkurt, po shumë interesant. Kur ka dollë filmi Braveheart, i Mel Gibsonit, zemra guzimshme, në Prishtinë, në kinemon e Prishtinës, 100% njerës të kanë shku ka 5-10 herë me po filmin, edhe përzdo aksion, është duartë rëkit, ka pas një loj mishërimi të shikuzve me filmin. Po du me e mora këtë si shabull, që ne ende nuk e kemi një film për të qenë, që pranohet në festivalet e tjera botërora apo evropiane, i cili fletë për luftën e Kosovës. Luftën me 99. Po jo, ka të qenë ma cinik se që jënë zakonisht. Po të mësishte filmi prodhuar prej sovjetikve me Akaki Horavën në rol kryesor, s'kishim pas lidhje për Skënderbeun, për fëtyrim vizual s'kish pas. Sot nuk ka njeri, as qeveri, as sponsor,
që kryon film t'il, dhe jena mbet në 53-ën. Që po dhu në 53-ën, po është qa si rëndësishëm filmi sot, është sigurisht në shtanë... Kino studio, Shqipëria e kino studio. Kjo puna e filmit është edhe ma i zërshëm, edhe ma i shtrajt si ndërmori, edhe është pun. Libri do duhet ishte aj që është më i lirë, por u tha që edhe këtu nuk është se jemi duke shkëllqy. Si do qoftë, janë 2-3 gjëra cilat u përmendën emision edhe në fund gjithë se janë pika me cilat ka pajtim konsensuale, para është që generata e tëre njerëzve që vinë nga letrat, nga letërsia, të cilët janë inkuadrum politikë dhe kanë formësu mendim politikë, Kosova nuk ka qenë përjashtim e blokut lindjes. Edhe kjo ka ndodhë, Havelli është shembulli më i mirë, Rugova në basë është shembull tjetër eklatant, por shembull të tillë ka edhe në vende tjera, edhe janë pikrisht nga librat ose librat tituj të caktuar të cilët kanë shërby si burim inspirimi për generata tëra. Ofenziva, nuk e di, nuk është termi dur, por po e përdori, për shkak se e kanë përdor shumë këta komandante të cilët kanë shkru libra, kanë folë për ofenziva shumë. Ofenziva e tyre që të shkruen libra pas luftës ku paraqitet verzioni i tyre, kryesisht në vetën e parë i luftës, u tha që është sindrom i cili ka qenë edhe pas luftës dytë botërore, edhe kosovartë janë ballafaqu me po atë letërsi edhe me po atë kvalitet të letërsisë, edhe nuk është që ka prodhuar shumë vlera ajo punë mirë, po në një farë mënyrë është ndërhyrje në histori, për shkak se s'kemi prodhu histori shumë. Ajo që Alili tha është që historiani mirë punon me fakte, dhe krejt ato libra që janë shkruar nuk i hynë në punë dhe mund t'i injoroj, edhe ka nevojë për një histori të mirëfillt në shtetit Kosovës, cili nuk do ta shkruajë një njerëz pavarësisht kredencialeve të tij, por duhet një ekip dhe duhet punë mirëfillt shkencore, u tha edhe nga ballsori. Në anën tjetër kemi mbrinë në stad ku më nuk kemi shumë nevojë për njerëz letërsisë në politikë, kemi nevojë për politikanë cilët janë menaxher të mirë, po nuk do të thotë që njerëz të letrave nuk kanë vend fare në zhvillimet politike. Duke falendëruar Bajrush Morinën, Ballsor Hoxhën edhe Halilin Gatpërhershmit, këtu e shlajmëroj Klikun, shihemi, mirupafshim.